Drejtues të shoqatave të dalën nga lufta kanë rithekësuar se nuk do të pranojnë projekt ligjin aktual për vlerat e luftës, pa përfshirjen edhe të veteranve. Ndërsa drejtues të grupit punues për projekt ligjin thonë se nuk mund të ketë ligj gjithë përfshirës për shkak se i shtrohet sankcioneve të FMN-s. Kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, Muharrem Gjemajli, ka thënë për Kosova Press se shoqatat e dalën nga lufta për më shumë se 2 vjet kanë qenë pjesë përbërëse e përpilimit të këtij projekt ligji. Megjithatë ndjen të zhgënjur me qeverinë e Kosovës, e cila në momentin e fundit ka ndryshuar projekt ligjin duke hequr të gjithë veteranin nga ky ligj.